ما يصيب المؤمن من هم ولا غم. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, sa herë që besimtari kalon ankth, breng, stres, vetëm se me të Zoti i fshin gjunahet, i lartëson gradët, i shpon sevapet. Kështu që vujtja, për cilën është thënë për hadithe se inna shadda an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal la yazalu al-bala'u bil-mu'mini hatta yamshi 'ala al-wajhi 'ala wajhi al-ardhi laysa 'alayhi khatiyya. Hadithat që thon për shembull se njerëzit më sprovuar janë profetët e pastaj më të ngjashmit profetët, ose hadithat që thot nuk i ndahet sprova besimtarit derisa të ecë mbi sipërfaqen e tokës e mos të ketë mëkat, pra teci i pastër mbi sipërfaqen e tokës për shkak të sprovave. Fjala sprov nuk nënkupton patjetër vuajtje trupore apo vuajtje fizike apo uri apo smundje. Sprova mund të jetë edhe stres, edhe ankth, edhe sikletet brendshme, brenga që kalon njeriu mbi çdo situatë vështirë, mbi çdo hall, mbi çdo siklet, mbi çdo vështirësi, mbi çdo përjetim shpirtënor të vështirë që kalon njeriu. Ne duhet të kuptojmë se është Zoti i gjithësisë. Është Zoti ai i cili e ka lejuar këtë gjë të ndodhi. Po mos donte Zoti, do të ndodhte stresi, ankthi, vështirësitë, brengat, vujtjet e brendshme shpirtërore. Nuk do të ndodhë. Pra ka një Zot i cili ka lejuar të kesh ti këtë lloj vujtje dhe sikleti shpirtënor. Një, se ky Zot e di që ty të bën mirë kjo. Po kjo vujtja jote, kjo dhimbja jote, ky ankthi jot, ky stresi jot, ky sikleti jot i mrenshëm që ti kalon, Zoti e din se ai është ilaçi jot. Dhe Allahu ty do të mirë. Nuk ka si gjë personale Zoti maskën. Sepse çdo gjë që ka kriju Zoti i madh, përpara Zotit është asgjë. E nëse do Zoti të hakmerret ndaj dikujt apo të ketë personale me dikë diçka, ai njeri nuk e shef pikën e ajrit, as pikën e dritës, as grimcën e jetës nuk e shef. Ai Zot që ka lejuar që ti të arrish në këtë lloj shkalle të grade, ai e din urtësinë se pse po ndodh, sepse ai e ka lejuar. Kjo është e parë që duhet kuptojmë. Para është dikush që e ka lejuar. Se po mos të lejon të Zotë i mëllë, nuk do të ndodhë dhe. Kjo është e para. E dyta, mbi gjithë shka është Zotë, edhe në kuptimin e drejt për drejt, mbi arsh, mbi gjithë shka është Zotë, po edhe në kuptimin figurativ dhe metaforik, mbi gjithë shka është Zotë, që do të thotë lidhu me Zotë. Atëherë lidhu me Zotë, rregullo problemin me Zotë, rregullo lidhjen me Zotin, kërko prej Zotit. Sepse emmen yekshifu dhurr, kush mund të largojë njeriu vështirësinë përveç Zotit gjithësisë?